Kanë kaluar mbi një muaj prej kur Enver Sekiraqa i akuzuari për nxitje në vrasjen e ish-policit Triumf Riza ndodhet në Arrati. Në fakt, ai u bë i pakapshëm për policinë e Kosovës vetëm disa ditë pasi u dënua me 25 vite burgim nga gjykata themelore e Prishtinës. Organet e rendit që nga data 17 maj, kur edhe u bë e ditur se Sekiraqa ishte arratisur, kanë kërkuar ndihmën e qytetarëve në gjetjen e tij. Por as pas një muaji, policia nuk ka dhënë ndonjë informacion për këtë çështje. Televizioni ka dërguar pyetje në këtë institucion, por për dy ditë me rresht nuk ka marrë përgjigje. Megjithatë, as pas arratisjes së Sekiraqës, babai të ndjerit Triumf Riza nuk e ka humbur shpresën se drejtësia do të vihet në vend. Mundet me ikë në 70 vjetë, po para në pranga nuk është qare. Nuk është qare, hiqë se gjanët ndryshojnë, nuk shkon gjithmonë në favorti, nuk mundet me shku. Nuk mund situata me shku në favorti, a i pa u zonë nuk është qare. Këtë besimun e kam shumë. Derisa si pas avokatit Ardian Bajraktari, me që nuk dihet vendodhja e Sekiraqës, të vështira mbetën edhe gjasat për bashkëpunim mes shteteve. Do tjetë vështirë e arritshme për faktin se potencialisht ai mund të ndodhet në ndonjë vend në cilin nuk ka raportet të mira bashkëpunimi për faktin se tashmë mundësia e sigurimit prezencës e ti për të ballafaquar tutje me epilogun gjyqësor, do tjetë vetëm përmes sjelljes në Kosovë përmes mekanizmave të bashkëpunimit juridik ndërkombëtar. Këshilli gjyqësor i Kosovës për TVN ka bërë të ditur se gjyqtari Agim Kuqi, i cili ndërroi masën e arrestit shtëpiak Sekiraqës dhe e la në liri, vazhdon të mbetet i suspenduar deri në një vendim të ardhshëm. Televizioni ka tentuar të marrë qëndrim edhe nga avokati i Enver Sekiraqës, Besnik Berisha, por i njëjti ka qenë i paqasshëm.